awkward, tha ministri i brendshëm, ndërkohë që atë kishim zgjedhur ne, se ju a tham në mars të 2024-s, është e regjistruar me zë dhe me figurë në proces verbalin e kësaj seance. Dhe nuk ka akt më korruptiv se sa të detyrosh 74 kolegë të nderuar të majorancës që të votojnë për interesa të një individi, një liqë të porositur. Ne, zonja kryetare, kemi përpara se ndiqen procedurat për kacje ligjore, se kjo është vepër e pastër penale, është korrupsion. Njihet në të gjitha manualet e hartimit të legjislacionit, është rasti klasik i korrupsionit. Përpara se të ndërmarrim hapat, ju si kryetare kuvendi, do duhet ngrini një komision etike për të verifikuar si u sponsorizua ligji, kush e solli ligji në kuvend, kush i detyroi deputetët të votoni një emër që Edi Rama e firmosi vetëm në shtator të 2024-s, në fakt e kishte zgjedhur si investim i një oligarku që në shkurt të 2024-s. Solli ligjin këtu, i detyroi deputetët të votonin dhe më pas bëri se kur ndoqi procedurën dhe çoi atë që ishte edhe porosici i ligjit. Ligjet me porosi janë kthyer në tradit për këtë majorancë, janë kthyer rutin dhe normalitet. Është në përgjesin tuaj, zonja kryetare, që në përputhje me kodin e etikës, sepse jemi një rast të provuar me zë e figurë, të ngrini një komision etike dhe të hetoni nga pikpamja administrative se si erdhi ligji, kush e solli ligjin, si u votua ligji, pse u votua ligji. Dhe më pas, sigurisht që opozita do ndjek gjithë rrugët e veta ligjore, sepse jemi përpara një ligji të porositur që përbën korrupsion. Vjoj me rendin e ditës, interpelancë me kryeministrin, zotin Edi Rama, Po, zonja Vokshi, po ju lutem përmbajuni procedurës. Faleminderit, zonja kryetare. Sot keni në rendin e ditës një akt normativ në lidhje me ndryshimin e ligjit për urdhrin e mjekut. Përveç se është antikushtetuese mënyra se si e keni sjellë, në shkelje të procedurave, afateve, qëllimit, objektivit e tjerë, edhe mënyra se si e keni sjellë pa konsultim, pa pyetur madje edhe vetë ata për të cilët është hartuar ky ligj, pra urdhrin e mjekut, pa u konsultuar as me mjekët, keni sjellë fshehta si që dini të bërni vetëm ju në komision me një urgjencë maramëndse, a thua se ky projekt ligj apo ky akt normativ kishte një emergjencë shumë të madhe. Unë kam kërkuar ministres në dëgjesën apo në mbledhjen e fundit të komisionit, i kam kërkuar që ta tërhiqte këtë akt normativ për urdhrin e mjekut. Qëllimi i këtij akti është i qartë për t'i hedhur fajin për dështimin e premtimit për shëndetësi falas mjekëve dhe urdhrit të mjekut. Pas neveritjes që i bëri Ministria e Shëndetësisë mjekëve, me njëherë erdhi edhe propozimi për këtë akt normativ për të shtënë në dorë të vetmin urdhër, ose ndër të vetmet institucione që janë ende të pavarura, sepse juve nuk ju pëlqen as autonomia, as pavarësia, ju pëlqen vetëm t'i keni nën kontrol të gjithë institucionet. Duke pasur parasysh që ka kapërcyer pra në shkelje të ligjit gjithë procedurat dhe për t'i konsultuar, dhe është një projekt ligj që nuk zgjidh as problematikat e mëdha në onkologjik pas skandalit të fundit me mungesën e barnave, me mos funksionimin e aparaturave, me situatën skandaloze në QSU për në të gjithë sistemin shëndetësor, ju kërkojmë edhe njëherë ta tërhiqni këtë akt normativ. Nëse doni të ndryshoni, ndiqni të gjitha procedurat e konsultimit ashtu siç duhet, përfshini urdhrin e mjekut, përfshini mjekut dhe gjithë palët e interesuara, dhe më tej, le ta sjellim në komision dhe jam e sigurt që edhe ne si opozitë do të japim një kontribut pozitiv në ndihmë të përmirësimit sado pak të situatës në sektorin e shëndetësisë në shërbim të shëndetit dhe të jetës të qytetarëve shqiptarë. Faleminderit.
Zonja Vokshi, akti normativ është diskutuar në konferencën e kryetarëve, është vendosur në kalendar sipas afateve për të mos shkelur afatin 45 ditor.